Në vitin 2102 të tretat e akullnajave mund të zhduken. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Si pas një studimi të fundit, akullnajat e botës po zhduken më shpejt nga sa mendonin deri tani shkencëtarët. Shkencëtarët mendojnë madje se në vitin 2100 mund të zhduken 2/3 e akullnajave. Për të parashikuar se çfarë do të ndodh me 215.000 akullnajat që kanë në zona të ndryshme të tokës, shkencëtarët përdorën simulime kompjuterike. Si bazë për këto simulimeve u supozuan rritje të ndryshme të temperaturës dhe u përllogarit se sa prej akullnajave do të shkryeshin dhe se si shkryja e tyre do të rriste nivelet e detit. Në kushtet aktuale mendohet se krahasuar me periudhën paraindustriale, toka do të arrijë një rritje temperature prej 2-7 gradësh Celsius, që do të thotë se deri në vitin 2100 rreth 32 e masës së akullnajave në tokë do të zhduket. Pavarësisht se çfarë, ne do të humbasim shumë nga akullnajat, tha për agjencinë e lajmeve apo autori kryesor i studimit David Rounds, studiues i akullnajave dhe profesor inxhinierie në Universitetin Carnegie Mellon. Por gjithsesi ne kemi mundësinë të punojmë për të kufizuar numrin e akullnajave që mund të humbasim.